Nuk e tregon se me çfarë merresh. E, Unë jam këngëtare e famshme botërore. Jo, Kam Maria. pa një dy këngë me Dua Lipën, tash e kemi jemi të ba tretën. Ja, Maria. Kështu të më tropikale, më me cënë. Nuk e di, do më thonë, Brikena me ndaq të qune meme, ndaq qune budallak, ndaq qune mençuri, ama mire o munu non-stop natën e parë të Prime-it, me kqyr qysh m'ja gjeq, diqysh me non-stop Brikena kanë lshu që si perla, ma jetëgues i ka pas përgjigjet. Për momentin, nuk kisha lyp gjithë se na mësu gjithmonë mi pas do dopt prej ashtu gjestin, i që ishim do dop, do lomqa që u kapshin do far lufta, jep, s'na dën neve Top Channeli, s'na dojnë se na të Kosovës, si meriton Mjekiqi, ama Brikena, o tym, se di, shumë mirë. Qysh po ju doket juve?